Deri pas luftës së parë botërore, në Kosovë nuk është luajtur futboll. Në vitin 1919, ushtarë e oficer të demobilizuar, si dhe student që studionin në universitetet evropiane, nisën të ktheheshin në vendet e tyre. Kështu njëri prej tyre, i cili kishte studiuar në Francë, solli topin e parë të futbollit në Prishtinë, të cilin e kishte dhurat nga një mjek prej nga Vinte. Në fillim, kjo loj luhej në mënyrë të paorganizuar, deri në vitin 1922, kur në Prishtinë u formua klubi i parë me emrin Kosova. E kështu, dita ditës, futbolli u bë një loj e cila preferohej shumë nga të rinjtë Prishtinas, por ata nuk kishin një vend profesional ku mund të luanin futboll. Në vitin 1951, filloi ndërtimi i fushës së parë të futbollit, mu në vendin ku sot edhe është stadiumi i Prishtinës, i cili që nga vitin 1953 është në shërbim të klubit. Vetëm 2 vjet pasi ishte ndërtuar ky stadium në vitin 1955, ndër futbolistët të cilët kanë luajtur aty ishte edhe Avni Zhubi, i cili edhe sot e kujton se si dukej atëherë ky stadium. Kë stadion ka qenë kret ndryshi. Unë e ku marrë të Gjalleqin, mirë për kom lujtë edhe 55-in këtu kundër Prishtinës. Kanë qenë kret prej të arabave kjo pjesë, vetëm kjo pjesë a përëndimit ka qenë pak ma rëgullune. Ska pas edhe qaqë vene ullësët, jugu ma pak, veriu ma pak, lindja edhe përëndimit kanë qenë ku kanë shqyqu këta shqyqu si që kanë ardhë. Roma, nuk po të të njërë të patjushme, më dukur se gaboj i tani në shtori Glavina dhe portieri Oleglić. Ky stadium ishte shumë i rëndësishëm për zhvillimin e futbolit në Kosovë. Varka të rinë njërë të patjushme, Mehinović, nuk opozitja të njërë fukri dhe kopi parë, pyllës në tjanë fikë. Sot kushtet në këtë stadium janë më të mira se dikur. Por në korat e vjetra, si që kujton ish kapiteni i klubit të Prishtinës Ramadan Cimili, stadiumi ishte më i mirë. Është një pyetje emocionuese, se me vërtet ka qenë ky stadion, ka qenë i përplot me shikues, kështu që në këtë kohë momentalisht është stadioni më i mirë se sa ka qenë përpara. Mirë po për një arsye ka qenë shumë më mirë atëherë se tash. Ajo është arsyeja sepse nuk u dukt fare karikat, nuk as që kanë ekzistu. Mirë po arsyeja që thash ka qenë se ka qenë stadioni i përplot me shikues, deri në 40.000 shikues. Tribunat e stadiumit të Prishtinës ishin të projektuara për 40.000 spektatorë. Prandaj shpesher nga 5.000 sosh mbetnin jashtë dyerve të stadiumit. Kështu kujton kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, njëherësh ylli i futbollit në ish Jugosllavi, Fadil Vokri. Vokri tregon edhe një sekret të së kaluarës. Ekipi ku ai kishte luajtur, Prishtina, kishte edhe lojtarin e 12. Ka qenë një atmosferë impozante, ku gjithni ka qenë mbushur me 30-35.000, sepse atëherë ka qenë pa ullë se kapaciteti i këti stadioni. Ne ishë Jugoslavit e 22 milionëshe, kështu që jo një atmosferë impozante, po çdo ndeshje të Prishtinës ka qenë stadiumi për platim, për mbushur me spektatorë, që në atë ku edhe sot thuhet se atëherë simpatizues të Prishtinës në atë ku ishte lojtari 12, sepse sigurisht që me animin e tyre në ndemonin që ne të gjindemi në pjedestalin
e më të lartë të ish futbolit në ish Jugoslavi. Këtë e dëshmon edhe gazetari i sportit Agim Binaku. Ai tregon me shumë nostalgji për lojën të cilën e kishte komentuar më me kënaqësi në karrierën e tij nga stadiumi i Prishtinës. Gjithsesi duhet ta dalloj këtë ndeshje Prishtina dhe Partizani kur ishin 40,000 shikues sepse ishte një atmosferë vërtet e ngjeshme, një atmosferë ku komentatori le shpirtin e vet sepse ndjen në hap gjithë ato lëvizjet e njerëzve, do mendoj se ajo ka qenë kënaqësia ime më e madhe. Kampionatin kam pasur këtu gjithmonë punktin me kolegët e Radio Prishtinës, këtu afër kemi transmetuar ndeshjen, mund të them se nuk e kemi pasur kushtet e këqija, është përkujdesur gjithmonë klubi që të na dalë ndim, ka pas bashkëpunim të jashtëzakonshëm me gazetar jo vetëm të Radio Prishtinës, por edhe të Rilindjes edhe të Radio Televizionit Prishtinës e kështu me radhë. Dhe këtu e kam bërë atë transmetim, e di që kur kam dalë jashtë bashkë me Faredin Jusufin, trajnerin e Partizanit, kemi hyrë prapë mbrenda, disi na ka rrohë ajo frikë, sa njërin e kemi parë, ka qenë një atmosferë vërtet e pa pame, e pa përsëritshme në stadiumin e Prishtinës. Madje kjo pjesë ku sot po i bëjnë stërvitjet këta të rinj, dikur është shfrytzuar si hapësirë shtesë për shikuesit, në mënyrë që ata të mos mbesin jashtë stadiumit. Mund të them lirisht se përpara mbrapa gollave ka qenë një beton, ku ka qenë 1,30 m poshtë. Ajo u bo vetëm sa mi nxonë shikuset edhe ma tepër. Në vitet 60-62, po atëhere mund të them nuk ka pas asë mbuljojse. Dhe me thonë, jemi mundu që mos të bojmë që të nxenë stadioni i Prishtinë sa ma shumë shikues. Tifozët, pavarësisht sistemit të atëhershëm, kanë qenë të zjartë. Ata nuk kanë hezituar që çdo fitore ta kremtonin duke kënduar e bruhuritur në gjuhën shqipe, gjë që ka qenë motivim për futbolistët e asaj kohe. Madje me Prishtinën nuk ishin vetëm prishtinasit. Ka pas tifoz zjartë. Unë e tregova që kur kemi hinë ligën e dytë, që e mujtëm slogan e Kraljeve shtatë me ne, ka qenë një pjesë e jugut, kretë ka qenë për Prishtinës. Edhe kërë kryë ajo, jemi shku na e kemi përshëndet ata. Kërë kemi dalë jashtë, veç kemi një kongë shqipe edhe vazhime. Aqë ka qenë, kanë qenë të kaltë ta simpatizusit. Kërë me orë në Prishtinë, ka qenë të buzhuri, ka qenë shlikuar disa qindra njerës të nga pritë me nga përshëndet. Këtë stadion pikësuari në fillim, kur kemi dollë nga kë tuneli këtu, e ka qenë rëndësishme, emocionale, sepse të gjithë kanë frymuar me një frymë. Mos them, ka qenë një komunion i shikuesve, i lajtorëve, i gjithë njerëzve që kanë orë në stadion, a ditë kanë gjenë gjithë një. Muzika, para ndeshjeve, kur ne dilshim në stadion dhe në ato kora të vështira, sikur këngët e Smet Bogojevcit, Bilbylja të Kosovës, kur Shyret e Belut dhe Shkurt e Fejzës, pastaj Tismet Pejës dhe gjithë Ramadan Kasniqit, ata dhe na motivojshën duke dollur, pa filluar ende në zemja jonë, për takimin që duhet të zhvilloshim, ato ishin disa ndjenja të pa përshkruar. Të gjithë shqiptarët, edhe në rajon, edhe ku kanë qenë për Prishtinën, sepse ne kemi bo, kanë ndodhë një gjenerat e artë, ku kemi tregu lojra të shkelqyshme, dhe u kanë edhe ma interesant futboli, mund të themlirisht se kemi ditë për shka po luim. Këta tifoz kishin raporte shumë të mira edhe me gazetarët.
Gazetarja Agim Binaku tregon se ata përveç dashurisë së madhe ndaj futbollit, në tifozërinë e tyre kishin edhe diçka tjetër. A tifoz krejt tjetër kanë qenë, tifoz kanë qenë shumë dashur, edhe për gazetar, por edhe gazetar kanë qenë shumë dashur për ta. Ka qenë një frymë tjetër, është shumë interesant se Prishtina nuk ka qenë vetëm e Prishtinës. Prishtina ka qenë e gjithë shqiptarëve, jo vetëm Kosovë, por edhe në përmasa jashtë Kosovës, kanë ardhur nga Preshevë, nga Bujanoci, nga Tetova, nga Shkupi, nga gjithë andej, sepse Prishtina ishte atëherë një sinonim i futbollit Kosovës dhe nuk ka pas njëri që nuk e ka dashur Prishtinë. Ka qenë vërtet diçka që ne e quajmë ndonjëherë në atë jargonin ton sportiv. A mund të lindë ndonjëherë një Prishtinë e tillë çfarë ka qenë? Pak mund të themi se edhe politikën e kemi aplikuar këtu, i kemi treguar botës që ne nuk ishim qytetarët e rendit të dytë, por ishim ata që e meritojmë ose që luftuam për ta pasur këtë ditë të sotit. Ish futbolisti Ramadan Cimili konsideron se sot futbolistëve të Prishtinës u mungon për kraja e tifozve, gjë që në kohën e ti ishte shumë e rëndësishme. Dhe jemi kohën të gjithë mobilizum, edhe prapo e cjeku me për krajën e shikuzve, na jemi kohën shumë atë fort. E po më vjen sot keq, kjo stadion qa që i bukur, nuk më lidhen shikus, do me thonë, në Superligën e Kosovës, kanë fillu tash edhe kontarja, është fatkeqësi e madhe që ende nuk po pranohen futbollin ndërkombëtar, po unë e besoj se jon duke shku me hapat sigurt që do të bëhet, po shpresojmë sa më shpejt, atëherë besoj se do të mbushet ky stadion. Vokri e Cimili e ka një ndeshje të cilën thonë se nuk do të harrojnë kurrë. Në këtë fush, ndeshja më e rëndësishme, do shta është befasuse, ka qenë ndeshja me Teteksin e Tetovës para hyrjes tonë në Ligën e Parë të ish Jugoslavis, ku papritmas, gjysore para fillimit të ndeshjes, bora mbulë gjithë stadionës. Dhe ishte në vend në pyetje zhvillimi vetë ndeshjes në të tekstin dhe pikëspori filloi kryetori atëhershëm Sadik Vllasaliu dhe mendimin shikuesit zbretën në fush dhe heqen me duar borën që kishte mbuluar stadiumin vetëm për të zhvilluar ndeshje. Dhe ajo për mua ka qenë ndeshje në të gjitha aspektet, si emocionale, si kauna sportive, sepse mua atë ndeshje pare që fituam, ne i hapëm rrugët drejt inkuadrimit në Ligën e Parë të Jugoslavisë. Ku në mbrëmje ka qenë kua fenomenale, kur imi qunë mëngjes ka qenë edhe bora deri për mi gju, dikun 30 santin, dhe kur kemi anë stadion, na jemi befasu me gjithat borë. Po, me ndimin e shikuzve, ata nuk kanë zgjedhë njëra, që drejtën me ju thonë është një moment ka qenë emocionus, kur i kom pa unë e njerës të gjithë na i kemi pa, pas kanë zgjedhë mënyra vetëm të pastrojnë fushën, sepse ishte një loj vendimtare kundër të Teksit, kështu që për një orë e gjysë fushën e pastrunë dhe na mundësun shikust vetë me antarët kryesis të gjithë bashkarisht e regullum fushën dhe me atë ndeshje vetëm ishëm një hapë Ligën e Parë, më kujtohet shumë, ka qenë një rast emocionus. Përveç dashurisë për futbolin dhe respektin ndaj tifozve, atë botë futbolistët kanë pas edhe përfitime të mira. Avni Zhubi konsideron se prishtinasit nuk kanë kursyer për të investuar në futbol. Situata tjetër, ne ku kemi luajtur ligën e dytë, ka qenë krejt situata tjetër, Prishtina ka pagu shumë, kanë qenë pagesat të mëdha, ka pas dojë që ka dhe 200.000 kur kemi lujtë jashtë o konë për mija, këtu mrena rralë ka qenë 100.000, sepse kretë Prishtina ka dhonë pare të për me majtë ndikë Prishtinën. Dhe më thonë nuk kanë kursy kur gjo, vetëm që Prishtina tjetë në ligën e dytë metë. Që nga vitin 1970, Avni Zhubi ka braktisur futbolin.
që nga atëherë kishte vendosur që sikurse të gjithë tifozët e tjerë, kontakti me futbolin të ishte vetëm nga tribunat e stadiumit. Në karrierën e tij sigurisht se ka pas momente të vështira dhe të mira, të cilat nuk mund të harrohen kur. Por çka kujton ai sot sapo të hyjë në këtë stadium? Edhe koner të kom një përshtypje këtu një brec që kom se prek kornes edhe ashtë gol në që ato luqi me Bačke në Pallankës atje që u çudit edhe unë që shini prej kornes shini gol pa prej kërkosh. Kash, shumë bresa tjera janë, 10 vjetë janë shumë gjata, kitë mira, kitë dëshprime, kitë sana. E kur Zhubi sot shkel barin e gjelbër të këtij stadiumi, në mendje i vinë mira kujtime. Në vesh dëgjon brohorimat e mira tifozve. Dhe në zemër, tiktaket e fitoreve të klubit të tij të zemrës. Tash kur heca këtu, edhe një ditë ku pasjet për para, e këqësha vetën, ose mujtën, une me vrapu në tërë këtë tërën, a kom lujtë, bishën ndëshim që s'kom lujtë, në ka lujtë dikush tjetër. E tash që kur për hecim për shorë që 100 metra, 99 metra sa i ka kë, për më duke që di.